Thuin, më shmit të në herë, të pëdina që nga kohë nështë edhe heq, Gjermoni dhe me ka hongër që si për mu bo shtetë. Po valoj nështë edhe po, se ke posi kumpira janë. Dhe që... Po e ti... Alo? Që është kërë? Parfymëri? Parfymëri? Po, zëtin! Unë e porë të mija që përshës djasë e tomën e mozë, ti po mi qënë njerë edhe pire njerë a shajzët. Po, po me qëtarë da në qytetë, ma si so jere e këllun po bëhet. Për në ma si këllun, se farë jere e ronë i shtrapë për të oke. Ku për delë? Ku për shka? Në qytet. Një net. A ke vjetë a kënë? Po, i tha shoqeve, a dollim thanë po muri, oj nani më thiri Rukia. Po, shi zëtin, a Rukia të mojti në në muja. A Rukia i lasti e me zboti e me vjetë Rukin. Qere qa pëtëm? Hinë bënin a dy fëtën banje, so për qef, s'pë ta dalej, edhe dëshik të tjesha treja ka shpia, hajde? Oj, mam, jom veshë dhe këdu me dojë. Pasha shpirtin e qasoj naune, që nuk e bëjë birejshëm. Mirësh, kur nuk i me dojë. Unë e pëtëm, më zbëva kia, më të asirë vlovin të nëse, di fërt një qa gjonë. Thirë muri? Që me më reguhin, laka, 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 laka. Hajde që, aplëm që të. Dhe fërst mire di vlovi jëtë, a këtë jëtë kërë martu i smeti? Që e njitë i ato këtu që i pini dy bira që i kopi shkollë të i që i kenalë kështë? A di për nërvëzësht? A di për nërvëzësht? Djoli jam? Djoli jam? Shpejna, qëmë zire? O, Superman, ta nëna këmë pirin. Vete që i rriqen ku përshka. Ej, ti filigashk. Ka, ja kem si kështu që më këtë të rejnë. Qytet me shoqa. Në titet me tëte, në titet me tëte. Për. A ke vetë në kanë? Nona, s'ka vetë? Kësh, pa i pasha zëti që shtu i loti nonës, loti krokodile e bishti kalit. Pasha zëtin. Sëm ka vetë. Për vetë Rukin, Rukia ka pjell, vete! Që nuk i ke vetë nërën dhe vdojnë qytet? Jo. Që, shpit, më shkumit i sutisha, shpit! O, jom veshë dhe po du me dollë! I jom veshë dhe me dollë, nërmën të desh nuk të me dollë, shët mësh! Po veç, a du të qitë ma Rukin? Ku du me dollë, Rukin, qa Rukin? Që më kish bo, vi kish bo, kryt se fejtë rrimës, ha Rukia, Rukia, ka Rukia! Dini nga shkën shpish, përbin! Lukia, vështi lakish mas Lukis! Kur me lakit mas Lukis? Ke... Pes por... Jela dole jam pu lakshet se kur dimi s'ka thonë për nardh! Kërve, Lukia, që shumë Lukia?
Mi luk luk jat, livdoj tha ku ku po bu dollesh. E dhe është mos me të kumpirin gojnë. E ku përshkën, a të me dollin në qytetën? Po. Ani, ani, si vishë, të ishë matë mira me me dollin për tja, disa... Po bukur, e pëse vrenon së pëne me dollin qytet, qikë për e delë, shkë ka lidhje! Shkë ka lidhje, po është zotin, u rrasë haroma me zishë për presin, raptat të kopë qiken. Me zishë për presin. Pa një kosh ka kopë, në të kështë. O, la, per, për mua të tonë e për pula këtë. Shkë ka lidhje, për tonë. Ani, ani, dit, na... Alo, më që taj fërë një gjitho të lëthina? Une pëtëm, këthef që të ojti, i rishk, pëtëm. Desh mi shtë të esha, hajdi bëjsh ta kumpira se s'ko për driksan. Më sum dil, më mu lef të rov rrugës, se pasha shpirtin e nones që më req kjo da morë që ty, edhe që këm kuken që ty. Nuk i me dollë prirë. Po këm. Oj, mam, pëta mori mu s'me dollë, krej shoqit e mi apu dollë. Mam, dhem. Qebe më s'me dollë, krej shoqit e mi apu dollën, krej për kënoqen. Hajdi shtë. Hajde shtë! Që qa pëtëm? Që qa pëtëm? Se naunen... Qëre, nuk du të me shkua ti trogut naunës, naunen bëllë e ke po shtë për ti ju! A të njërë! Qa e ke qërë që si hardë? Më shumë shti më të thirë bobe tënë! Oj, naunen, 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 naunen! Bismak, në dhe për që ka shkogur se kam i dalë më nuk tinë! Kazaj! Sali! Oj, naunen, më se thirë, oj, naunen! O, Sali! Ej, Shafi! Hajde shtu! A jesë të thirë në vibera se suni i ke kur qysh? Hajde shtu! He, që pas ka pjellë të shka, shka! Pjella ju të ka pjellë! E shka boni! E, që të thesha lirësh me arsimin që e kena jashtë, je përdu edhe që ta dy që... Ta dy në adile përka që e kështu! Shka, këtu! Shka, ka të zamu, shka! Tere që zhëvirë, që që ka qitë kompë, për dhe me dollë me lukim për du... He, të shku në djeti, e? Jo, përdaj Po, oke, qërë kjo... Qytet, për qa të me dollë qytet, a ke vjetë nonën tone? Pasha zotin, ku e thonë, kush nuk pëm vjetë, ash kush nuk pëm arrosë, ne shkërë dhe shkërë. Ta rrosë, ta rrosë, atuj! Me kënë të me dollë? Me rukin. Rukin? Po, me... Po, me dhe kemë e thëjtë me tanë. Me ka me dollë, a? O, zotin, vëllë. A ki pare për rrungë? Jo, vëllam. Këtë hajzeri merë 2 euro, një për ty, një për rukin. Mërë me dollë, si ka jenë në masë që shpele me dollë. Gjendel, ma letel që erë e letë në qëtë i shodha njerë për që të mund martuat e largot për kësa i shpi. Mërë, më martu, letel, përveç për del ta një ovdit përvun, më ka bo shpia si serial të koj. U shpi, duho pa reziku, nuk ka kur gjo, nashta ja që lënë në jackpot. Ani që kanë dhilluje single, nashta të adreqi. Mam babun e dolla. Mam, bab, une jëthera! Mam, bab, Shafi, dola! Mam, bab, po ta me najtë për s'ke nërë shko ma shumë, dola!